Dojna me kry si shërbim, ne kem dosh me kry shërbim vendit, me e ndërprej këtë qeverisje dhe me largu Kosovën prej sankcioneve, dhe në këto situatën ku e ka fut kryeministri Kurti Kosovën, në prishet raporteve me partnerët tonë, më të besushëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, ne dashtu me e ndërprej këto, këtu s'ka pas bëjmë koalicion me vetë vendusin, tu ka pas një dakordim me shpërndo ku vendin. Ndoshta Kurti mendon se amnestohet nga këtë qeverisja nëse shpërndohet kuvendi, po deputetit ti do të votonin kunder Albin Kurtit, kunder qeverisjes ti i mja ndërprej, sepse Albin Kurtit... O, ndryshë po thët AK-ja dhe LDK-ja karshi kësoj, thanë që i keni kry shërbim Albin Kurtit, bejtë dhe sot gjatë gjithitën, së po du më nëllë të politika ditore, Ani, po dhe reagime ditore. Nëse dikush i ka kry shërbim Albin Kurtit, janë LDK-ja dhe AK-ja. Se? Po, LDK-ja ka qenë qeverisje me Albin Kurtin. Albin Kurti LDK-n, mas pare e ka sulmu deri në shpi, kryetarin e partisë së tyre, edhe ish kryeministrin Isa Mustafa. Pastaj e ka tërheqë Albin Kurti, LDK-n, për hune i ka shtin qeveri. Pastaj, ja ka për shkelën, mbrapa i ka qitë për qeverije. Këtë LDK-n, nëse dikush i ka kry shërbim, edhe tash në pozitë Albin Kurti, prapo është LDK-ja. Pse LDK-ja? Sepse... Ja boni votat për votimin e presidentës Vjosa Osmani. Po le të kemi sa dulmi në procesin zgjedhor, ose deri rrimi. Ja boni vot, ja boni qendrën, i qendrën sot. A lutem, jo tash, ja bëj tar ose të përfundoj deri në fund argumentin. Okej. Ishte rasti i shkarkimit të Valdetë Dokës. Dhe pretendoi për shkelje kushtetuese të Vjosa Osmanit. LDK-ja nuk ndaj dha në shkrimet me çu Vjosa Osmanin në gjykatë kushtetuese. Dhe vitin e kalun, prapë kishte pretendime për shkeljet kushtetutës nga ona e Vjosa Osmanit për mos dekretimin e krye prokurorit. LDK-ja në fillimit të shna premtoj, se kam i dhënë votat me dërgun në gjukat kushtetuse, dhe pastaj Lumir Abdizhiku u tërhojsh dhe nuk i dha votat. O shërbimi i dy, dhe tani pja bënë në shërbim tjetër, pja zgjatë mandatin Kurtit dërin fund. Se? Sepse tash po ja akuzoj një uvis që keni bërë koalicion me PDK. Sepse LDK-ja e din. Sepse ka flitën mbrapa kamerave të tij. Sepse LDK-ja që e din. Edhe mbrapa kamerave ka thonë këtu njerëz të LDK-s që keni koalicion. Pran, jo pas ka koalicion, koalicion kanë pas ata zyrtar. Lumir Abdizhiku ka qenë ministër i Albin Kurtit. Pastaj LDK-ja i koç si kemi edhe një parti tjera. Gora për vendin e parë është mes Bedri Homxhës dhe Albin Kurtit për kryeministër. Çka e bazoni këto? Në sondazhe. Cilat sondazhe? Të gjitha mediave dhe ata që merren me sondazhe, të cilët nuk janë të Partisë Demokratike, janë pavarur. Diferenca mes Albin Kurtit dhe Bedri Homxhës është shumë e ngushtë. Në disa sondazhe, disa media, Bedria ka dalë shumë përpara Albin Kurtit, dhe në disa sondazhe diferenca është shumë e ngushtë. Dhe Lumir Abdizhiku, duke ditur që është i treti, ai nuk ka pranuar me shku në zgjedhje, sepse karriera e tij politike përfundon këtu. Jetëgjatësia politike e Lumir Abdizhikut ka qenë e mbarë me jetëgjatësinë politike të Albin Kurtit qeveri. Duke zgjatur jetëgjatësinë politike Albin Kurtit me ndaj qeveri, po e zgjat jetëgjatësinë e tij politike në LDK. Po tash edhe pretendosi edhe PDK kundër Luminit edhe LDK-s. Edhe tani kanë kjo i kompo edhe disa deputet të AK-s, të cilën na akuzonin neve PDK-n pse kanë shkuar në dark me Albin Kurtin për me ja shkurtu mandatin Albin Kurtit. Po kur të pëtë njëjtët, kanë hudë gazë lëcjes në kuvend, mas ka uzave të rajshme të Albin Kurtit. Njëjtët, pashtë njëjtët.